Fitimi i mandatit të deputetit në Parlamentin Evropian shtron një pikpyetje për të ardhmen Alfred Bellerit. Qytetarët grek i shepën atij kostumin e eurodeputetit, duke ja paketuar për në qelinë e paraburgimit në Shqipëri, për t'i përfaqësuar në Bruksel, ndërkohë që në Himar e kanë zgjedhur kryebashkiak. Prish antarin e gjykatës kushtetuese, Besnik Muçi, kryetari zgjedhur i Himarës, nuk është përballë një zgjedhje të detyruar, pasi për të, legjislacioni shqiptar nuk e kufizon Belerin të ushtroj mandat të dyfisht. Së pari, ligji për qeverisje vendore andalon një drejtuesit të pushtetit vendor në Shqipëri që tjetë antar i parlamentit, pra të zgjedhë deputet. Pra nëse zgjedhë deputet i Shqipërisë, ai nuk mund të jetë më drejtuesi në sisë vendore. Natyrisht nuk e dia mund ta përdorim për analogjik këtë rast me zgjedhjen antar i parlamentit evropian. Unë gjykoj që përsëri jo. Pavarësisht këtyre parashikimeve, Muçi është ide se kjo çështje do të shkojë për interpretim në gjykatën kushtetuese, lidhur me dy betimet e Belerit, një për të mbrojtur shtetin shqiptar dhe qytetarët e Himarës, ndërsa tjetri për interesat e grekëve në Europë. Unë besoj dhe dyshoj që këtë do bëhet një kazus shumë i rëndësishme dhe i drejtës kushtetuese në Republikën e Shqipërisë, pra rasti i zotit Beleri, për ta zgjidhur fundimisht dhe do jetë gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Gjykoj unë vlerësoj unë që do japi versionin fundimtar nëse zoti Beleri mund të ose jo të ushtrojë këtë funksionin të Parlamentit Evropian. Këto kalkulime bën në një kohë që Beleri është në masën e arrestit me burg, i dënuar nga shkalla parë me 2 vite heqje lirie, ndërkohë procesi për një vendim të formës së prerë vijon apel. Kjo mazënimi për të përmbushet në muajin shtator, por a lejohet ai të lërë qelin ndërkohë që gjyqi mund të vijojë? Mas sigurimi i arrestit në burg para burgim, sa kohë që ndaj tjerë duke u hetuar në çështje penale, pra nuk ka përfunduar mas e sigurimit, por në rastin kur koha e vojtjes dënimit është më e lartë se dënimi i dhënë, e ka parashikuar ligji penal shqiptar në mënyrë eksplicite, është më e madhe se dënimi i dhënë, atëherë shuhet mas e sigurimit. Në momentin që shuhet mas e sigurimit, gjykata është detyruar që bëjë lirimin e menjëhershëm të personit që është vendosur mas e sigurimit. Pra në rastin konkret, nëse masa e vuajtur e dënimit, zoti Beler, gjerë ditën që ne flasim ose gjerë ditë para se të jetë vendimi fundimtar në apel, është më lartë se masa e dënimit të dhënë në shkallën e parë, masa e sigurimit arrest në burg bie, pra arresti bie, rrjedhimisht duhet të dalë nga burgu. Pavarësisht këtyre kalkulimeve, mandati të zgjedhurit vendor në Shqipëri mund të përfundojë në rast të një dënimi edhe nga gjykata e apelit të posaçëm, që do ta lënte Belerin vetëm me kostumin e eurodeputetit pa shiritjen e të zgjedhurit vendor.